Çfarë do bëj? Do marr rushën dhe lexoj letrat vetë. Hajde me. Ai kupton ju se çdo komunikim në këtë program me ju duhet të ndodh me DNA-n tonë apo nuk do të ndodhë. Çfarë do ndodhi? Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh se sikur jam. Është një revolt kjo? Duhet merren personalisht me? Jo, Omegi, është edhe për të respektuar edhe Andrean tani. Andrea, ta lexoj letrën tjetër? Ta lexoj një letër tjetër, lutem. Nuk jam letra për në studio, Adam. Leti lexoj Rebeka, në qoftë se do ajo, okay, po ja lasa ende. Në qoftë se do ti lexoj. No, ti e di çka ke shkruar, se un tani do akoh ti me ti lexoj. Rebeka, po thuajm po, më burr, shpalos veten tënde. Ke një mundësi të art për të treguar se çfarë djali mrekullueshëm je. Go ahead, go, go. Vesi puna ime. Avarush Rebeka. Rebeka pa avarushin, shikoni çfarë po ndodh. Rebeka pa avarushin dhe po nxjerr letrën që ta lexoj. Do të kap në një letër të mirë. Letra që thua. Mos kap atë që lexoj Megi, ha. Këtë do me bërë reklamë. I kem ti do. Është tjetër, Megi është tjetër. Konturi. Kjo është një dyqan në shitje. Jo, Megi, po lexoj ti. Jo, jo, do lexosh ti. Jo, nuk do lexosh ti. Jo, nuk ti do lexosh. Do lexosh ti. Jo, ka vështirësi në shitje. Po, e lexosh shumë mirë, Mariana, no, beson ti Rebeka? Është manipuluese, mirë të ka filloi ta lexosh. Do ta lexoj vetë. Lexoj, lexoj, se lexon më bukur. Do ta lexoj. Po jo, pa jo, duhet të lexuar nga Rebeka. Do lexosh ti. Do bravo! Okay. Do lexoj pjesërisht. Bravo! Mire Andrew! Sa është duke? Mos e ndryshon, Andrea? Po ti ka, të kape fiksa, të kape. Jo, hajde, bërë të qunave sheh, për mos të në shakë mast. Kjo është letra e fundit që unë e kam shkruar dje, para se të vinim. Dje? Okej. Nesër jemi për emision dhe ti ke dalë me Gentin. Të them të drejtë, nuk po shqetësojmë shumë se di çka ka ndodhur, po shpresoj t'ju ketë vajt mirë. Gjithsesi, si që do dhe tradita, tradita e letrave, letrat e fundit nuk mbyllen me bad vibes. Mua në fakt mund të më duen shumë më shumë letra për të folur për cilësitë tua të mira, po nuk duan të bëjmë cringe. Kështu, ti e vendosë nëse kjo do jetë letra e fundit që do marrësh nga mua ose jo. Shpresoj që ky mos të jetë sezoni fundit i letrave. Të kam zemër, 2/3, the end, or maybe not. Wow. Kësë po e harove prapa rushin, të bravo. Andrea, do ti? Jo. Gjo, Andrea, vetëm ka që po them, në qovë se ti me ndonë se mund të talësh me mua, dhe në qovë se gjithë kjo, është një lojë jote, a nuk ta falë kur të betohem, do të përndjek në makëse. Oh, sa bukur. Mbaruam, ëh? Ke lexojmë të tjera. O Rebeka. Më thuaj Megi. Po ti çe ke kallkan, o Rebeka? Ka kallkan. Ka kallkan. Gjatësho. Gjatësho, si ti gjatësho. Da verëm. Po të pjot Megi. Është Angela Merkel e përputhën, pra e kam thënë. Angela Merkel e ka përputhën. Racionale. Jo, ja, nuk është thjesht racionale, është një vajzë e friksuar nga e kaluara e saj. Në një format televiziv ku ndjen diçka për dikë, ka një simpati dhe nuk do të nxitohet sepse nuk do të vuajë. Sepse thua që e friksuar nga kaluara. Ne s'ja dim kaluara. Sepse ky është perceptimi im, nuk thash që është e vërtetë absolute. Unë mendoj që është një vajzë e cila ka hasur disa vështirësi në jetë, disa zhgënjime, ndoshta që i ngjasojnë edhe një djalë i cili mund të jetë shprehur njësoj si ai, dhe në një moment caktuar e ka zhgënjur në masë. Dhe ndoshta shef një reflektim të caktuar për të cilin ka frikë, atëherë thot, po e shijoj, po e marr, po bëj dhe takime, jo se i dua, po sepse më duhen për të kuptuar këtë djalin se çfarë, se si do të pozicionohem, se çfarë do të marr më vonë nga ky djali, për mos të vuajtur apo për mos të zhgënjur, sepse zhgënjimi këtu fatkeqësisht nuk do jetë vetëm i saj, po do jetë një masë pak më të madhe sepse është përfshirë edhe në një format siç është ky, që shef një Shqipëri e tërë. Unë e para. Unë i dyti. Është kështu? Jo, nuk e kam në fis, jo, nuk shetë në mua. Rebeka. Qa ka? Ke një përgjigja? Dhe lëtë e fjallet e Garioni. Rebeka, e vlerëson këtë mënyrë të të shprehurit të emocioneve të Andreas? Nëse deri para pak minuta është e që çfarë ka bërë, e shikon këtë sikur ka bërë diçka apo është prapë në vazhdimësi me fjalëve?
No, me ke vlerësoj, gjesin e vlerësoj. Po çka ke? E do pak më solid, e do pak më të vendosur, e do pak më të me vetbesim më të lartë. Edhe më duket sikur duhet t'ia jap gjithmonë unë. Duhet sikur duhet t'ia them gjëra gjithmonë. A ushqesh? E. Mbase nëse ti do zgjidhje dy javë njëra pas tjetrës Andrea në një takim, ai nuk do ta kishte më këtë ndryshim. Se ti bën një takim me Andrea dhe shkon zgjidh dikë tjetër javën e ardhshme. Po përpiqesh. Po me këtu është dhënë një pushje dhe nuk janë bërë çift. Këtë cilësi të ndyrë të Andreas, që do gjatë gjithë kohës të vërtetoj. Është provë, me kështë provë. Është provë për të parë këtë pëlqim. Po pra, është një provë kjo nga shpejt, Rebekës. Mjafton një takim me Gentin që këtë largohet apo jo? Nuk është, nuk mendoj që është se zbehet. Unë mendoj që është për të vendosur Andrea në pozita pune, që ai të bëjë diçka, përderisa Rebeka thotë ai s'po bën diçka. Mbase kjo xhelozi, ky inat që Rebeka zgjedh djem të tjerë nëpër takime, do ta zgjoj pak Andrean. Me gjendë do të them një që do duket shumë e keqe në këtë moment, po Fuaja. Po më duket si kam frikë se kjo shprehje është shumë adoleshenciale. Më kupton? Edhe nuk ka një bazë të fortë që vërtet të kesh diçka më të rëndësishme jashtë. Këtu është frika ime. Ndërsa unë e di se çfarë dua, unë se çfarë lloj lidhje dua jashtë, edhe po më duket sikur Nana Andres është thjesht një gjë më e lehtë, më adoleshenciale, sikur jemi në shkollë edhe janë këto gjëra që janë shumë të bukura. Ka dashuri më të bukur. Janë shumë të bukura, po duhet edhe ana tjetër. Po pse do patjetër ta vërtetosh tani? Sepse është racionale. Mbase edhe jam shumë racionale, nuk ti. Do ta lëshosh pak veten. Mbase edhe ajo. Mbase. Po që të lëshoj veten, Rebeka, duhet jetë ai që t'i jap pak më shumë siguri. Se nëse atim në çdo moment i mbushen syt me lot, i dridhet zëri, tani kjo është vajzë, me sa duket nuk e keni kuptuar, që ka nevoj për i thot italiani, se përdorim shprej italiane, polso duro, pra do një djal pak më shumë të vendosur, që gjërat dhe ndodhit e studios, mos ta tjetërsojnë dhe ta bërë në vështesi. Valaj, unë mendoj që Andrea është nga tim shumë të vendosur që kemi në studio dhe zëri i dridhur dhe sy që për lota nuk të regojnë pavendosur. Megi, të jesh i vendosur në një objektiv, nuk do me thënë që je i vendosur 100%. A i thot më pëlqen vetëm ti, por që të shkojmë deri te kjo vajz, ajo po e sprovon që nesër kur ta lë zemrën e lirë, ti jetë sigur që nuk do marri një zhgënjim madhor. O me ki, a i më thonë të pëlqen vetëm ty, po pasaj më bën komente jashtë, edhin sa gotat bukra më kanë shkuar aty mua. Po e vërtet është. Po është një gjë që nuk të thuhet. Po është një ta gjë që bën ti. Ti fton çunat e tjerë në takime dhe ai të thotë këtë, është një ta lloj. Unë po e bëj këtu, e ke para syve. Po, edhe ai po ta thot ty, se ndryshe nuk do ta thoshte Rebeka. Po çfarë reagimi do na mua atëherë? Fillon bëhet një lidhje me gji që e kuptoj se të shpifet. Filloi që të them, unë di, pse do vesh ti jashtë, e ti të më thuash pasaj s'do ta bësh dhe ti, edhe